Përballë meje në këtë epizod të emision Muhabet me Arditin, sot e kam ish gazetorin Zeqir Bekulli, i cili ka shërbyer si gazetor gjatë viteve 1985 e deri në vitin 2003. Fillimisht te gazeta Rilindja e pastaj te Bujku. Për të folur për atë periudhë të vështirë, e kemi ftuar sot ku do të na shpalos më shumë rreth asaj periudhe. Zeqir, faleminderit që pranove ftesën edhe. Faleminderit ftesën. Po fillojmë me shërbimin ushtarak që e ke kryer para se me u bë gazetor në një periudhë shumë vështirë, domethënë vitin 1981-82. Po ishte njëra prej periudhave më të vështira për popullin shqiptar pas vitit 1981, pas demonstratave të fuqishme që ndodhen në Kosovë. Unë i takoja asoj gjenerate dhe praktikisht edhe vetë pjesëmarrësi aty në demonstratave. Unë pata filluar të punoj pak në qendrën shkollore si profesor i letërsisë dhe gjuhës shqipe, mirë po me që nuk e kisha shërbimin ushtarak të kryer, më dërguan në shërbim ushtarak. Atje pash një diskriminim të jashtëzakonshëm ndaj shqiptarëve, por ishte edhe faza kur shumë të ri vinin në për arkivole. Do me thonë vriteshin nga sigurimi sekret i armatës jugoslave. Ne i përjetuam të gjitha ato dhimbje, i përjetuam edhe shumë rreziqe, unë personalisht u kalu para disa rreziqeve për të likuiduar në armatën jugoslave, sepse në atë kohë unë si i ri nuk isha as antar i lidhjes komuniste, nuk isha as i martuar, nuk isha në rrjedhat e sistemit në farë mënyre shpirt e urreja atë sistem pushtues, edhe ata i kishin vendër e këto, mirë po me shkatësinë, me gjeturin arrita të kthehem në shtëpi, edhe pse kum kalu në për disa faza të rreziqeve, edhe në armatën. Pastaj mos e keni kry ushtrinë vitin 1985 dhe që filloni punën si gazetor. Qysh ishin kontaktet e para? Qysh erdhe deri te kjo punë? Me që unë në gjimnazën Skënderbeu, në Drenas pataron konflikt në politikën e ditës, për 3 vite unë e kom bet pa punë, dërsa në Rilindje përmes një konkursi arrita të depërtoja të bëhem gazetar i gazetës Rilindje, dhe pse 9 muaj nuk më shëlqu një farë lloj pëlqimi që u dashke me pas për me punu në gazet, por fal një shokut tim i cili pa të garantuar në Drenas, ka qenë një Sulejman Hajdari, kryetari i lidhjes së rinis, më dha mundësia dhe unë vazhdova punën si gazetar. Po kalojmë pak shpejt, ndoshta po të dërosi që janë pak më të rëndësishme. Do me thonë e kena sulmin e porë në prekaz në 30 dhjetor 1991, ku ke qenë prezent. A mundi me na shpalos pak për asaj ngjarje? Unë kam qenë korespondent për 4 vite, sa kam qëndrua atje, edhe përgjegjës veç për komunën e Drenasit. Mirë po, kur ndodhin ngjarje të mëdha, domethënë nga dëshira dhe vullneti që me nxjerr të vërtetën në publik, unë i kam kalu edhe kufit e komunës, si që është rasti i 30 dhjetorit vitit 1991, kam depërtu në Prekaz. Në Prekaz kam shkuar bashkë me kryetarin aktual tashëm Rabiz Ladrovsin, me Jakub Krasniqi që aktualisht ndodhet në Hag, edhe me një burgosur politik Ilmis Deka. Kur jemi fut në fshatin Polac, prej aty kemi pa se një helikopter vazhdimisht të rënte mbi Prekaz, ndërsa Prekazi ishte rrethuar edhe me mbi 11 tanke, familja Ashari. Ne depërtuam, arritëm u futëm në lagjen Kodrali. Në lagjen Kodrali ka qenë një pyll ku ishte i vendosur komandanti legjendar Adem Ashari me një grup dikun mbi 20 vetash dhe vazhdonin të rezistonin, të luftonin forcat serbe. Unë në këtë librin që e kam këtu, e kam ruaj një fotografi nga sulmi asaj dite, nëse ka mundësi kamera me pa. Kjo është sulmi në Prekaz, dhe më thonë, këtë fotografi nëse mund është me fiksu, edhe këtu shihen autoblindat, rrethum është një njëv, edhe këtu
këtë pjesë duket edhe familja Shari pështet për muri. Po. Sepse në momentin kur është sulmu, familja Shari dikon pas orës 3:15 minuta të mëngjesit, siç më ka rrëfyer vetë komandanti legjendar Adem Jashari, me një megafon ju ka drejtu familjes Jashari, dërzohu Adem Jashari se je rrëthuar. Familja Jashari është zgjuar në ato orë e hershme të mëngjesit, ndërsa komandanti legjendar Adem Jashari është afru te porta edhe i ka hedhë disa bomba dhe disa rafale. Sipas informatave që kemi qenë, aty kanë qenë plagosur 2-3 policë, me gjas ka qenë edhe 1 ose 2 policë vramë. Po, sipas granatimit të Jasharit, po. Edhe prej atij momenti, do të thonë, komandanti legjendar Adem Jashari, Hamza edhe Rifati kanë mri mu tërheqë dhe në vendos në pyllin afër Prekazit, në pyllin e Kodralive, dhe prej aty kanë fillu rezistencën. Ndërkohë, shumë vullnetar i kanë shku në ndim, kështu që numri ka qenë diku deri mbi 20 vetash që kanë shku dhe tonë kohën ata janë përlesh me forcat ushtarako-policore serbe dhe ky ka qenë njëri prej sulmeve më të mëdha që konsiderohet në pjesën e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, por edhe ka qenë betejë e parë frontale që ka bëu komandanti legjendar dhe familja Jashari me forcat policore ushtarake. Aty e keni realizuar edhe një intervistë me Adem Jasharin. Po. Do të thonë, cilën ditë e keni realizuar? Nesër më no? Jo, të njëjtën kohë. Atë njëjtën ditë. Njëjtën ditë, Po. na kemi qëndruar dikon deri afër orës 15 brenda ke bërë fotografi, do të thonë brenda në zonën ku zhvillohej betejë dhe pasi jemi tërheq, para nesh Adem Jashari me grupën e tij, që atë së kohë i kom thënë grupi i rezistencës, kam rri edhe është vendos në odën e Ganikocit në palac. Ne mrim aty, edhe kur hym brenda, pasi u përshëndetëm, ulëm, zum vendet, aty pash një radiolidhje, edhe pash një sasi të madhe të armatimit, atëhere e pata të qartë se është fjolla për një grup të stërvitur edhe të armatosur dhe një grup shumë të vendosur për me vazhdu mënyrë ushtarake betejën kundër Serbisë deri në shlirimin definitivisht. Adem Jashari kërkoi prej meje që të ulsha afër stufës dhe siç më tha afro gazetar, tha se ke pas të ftoft, ke qëndru jashtë. Tash jo, më nuk ka problem, tash po unë po afrohena përballë ti, por e kam një kërkesë. Cila më e kërkesë, tash më tregu siç kanë vjedhë ngjarja, tha. Po unë po tregoj, tha, po me një kusht. Cili ai kusht, tha veç emrat më s'u përmend edhe fotografi më s'u bën. Sepse ishte me rrezik, sikur të bëja fotografi aty, ata do të dekonspiroheshin, edhe do të zbuloheshin, edhe do të shiheshin kush ishte pas ti. Edhe pse Serbia aso kohë e dinte, për Ademin e dinte, po nuk e dinte për njerëzit që rrethun. Edhe prej fillimit deri në fund ma spjegoi ngjarjen, pasi e kreva intervistën dikun që zgjati një 40 minuta, e këtë intervistë e kam të botuar në librin Drenica në stin të Uqykës, që ka dalë në vitin në dhjetor të vitit 1998, gjatë luftës. Atë kujtohet që të ka thonë Adem Jashari aty, në pika trosha kështu. Po, Adem Jashari kryesore tha, ta shëtutje keme shkru tha mjaft, që ishte një shaj se ai nuk do të dalej, edhe se lëvizja luftarake, që veç kishte futur rënë në Kosovë, do të vazhdonte betejën deri në shlirimin definitiv të Kosovës. Po. Mbos të asoj që e pete ai, a kish frikë, a kish breng? Jo që ishte frikë, po në sytë e ti hetova një personalitet, një trim, i cili as që mund të flitet për frikën. Po vazhdojnë atë beteja e Qofmolit,
mes Qafmolit dhe Mikushnicës që ka ndodhur në Mes janarit. mes Qafmolit, mes Rëzallës së Re dhe Mikushnicës është një qafmal, po para se me ndodh kjo, Po. në këtë periudhën pas 91-shit, forcat policore dhe ushtarake serbe fillun të vrasin fëmijë gjithkund nëpër Kosovë, fillun të vrasin student, fillun të vrasin edhe gra, edhe vazhdonin terrorin. Një ditë, një grup i forcave ushtarake shkojnë edhe në Boroj, edhe sulmojnë familjen e Abedin Rexhës. Abedin Rexha jo që nuk dorëzohet, po konfrontohet me ta, edhe si pasojë e saj është plagosur edhe një Bahri Krasniqi, 11 vjeçar, domethënë ka plumbat atë betejë në lagjën e Krasniqëve të Brojës. Për çfarë viti u folën 97, a? Po, kjo ka qenë vëllim të 97-s para daljes së UÇK-s në skenë. Unë kam arrit të shkoj në vendin e Ngjarjes të marr informacionet dhe të nesërmen, herët në mëngjes, Adem Jashari edhe grupa e tij janë shku dhe janë pozicionuar në pyll në Qafmolin mes Rëzallës së Re dhe Rakenicës, sepse e kanë ditë që forcat ushtarake dhe policore serbe do ta sulmojnë lagjën Binokaj. Ato armë kanë qenë të fshehura në një bodrum në xhamin e Borojës. Për këtë më ka tregu Abdyl Krasniqi, e armë nga Shqipëria, asë kohë i kishin sjell Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli. Edhe këto armë kanë mërri në vitin 1992, me ato armë pastaj qëtë betejën i kanë marrë prej arkivoleve që kanë qenë varrosuna, mbrenda lokaleve në një bunker, edhe me ato e kanë zhvilluar betejë. Forcat mëdha nga Skënderaj ja kanë mësy Brojës, po kanë hasën pengesë, edhe ka qenë njëna prej fitoreve më të mëdha që ushtria shqiptare e Kosovës e ka kur ndaj forca policore ushtarake, edhe pse kanë qenë të armatosur me mjetet blindume e me helikopter, edhe grupa e rezistencës, se a ditë ka rezistu, nuk ka pas asnjë humbje. Unë kam rri pas dite me shku në vendin e Ngjarjes, edhe kur kam shku në vendin e Ngjarjes, kam gjetë plonga gjaku në asfalt, copat rrypave, helmeta e gjoja, që në kuptante se aty janë vrarë edhe shumë policër. Madje, më patën dëshmu, Hoxha Abdyl Krasniqi më patë dëshmu, se helikopteri disa herë ka zbrit edhe ngrit edhe ka bërë plagosur edhe të vramë. Këto forca policore, me që nuk kanë mri të depërtojnë në Broj, jenë këthy mbrapa, duke shten mbi shtëpiat shqiptarëve, ndërsa në shkollën e Llaushës është vra mësuesi Alit Geci edhe o plagos edhe një tjetër. Do më 26 nëntor, 97, bro. 2 ditë mas bëhet varrimi ku del UÇK-ja në skenë. UÇK-ja ka dalë në skenë dhe pas daljes në skenë, do të thonë u dëshmu se një forcë e fuqishme ushtarake, edhe pse nuk ka qenë numër të madh, ka vendosur seriozisht të merret me opsionin e luftës edhe të vazhdoj luftën deri në shlirimin përfundimtar. Me 22 janar 1998 ndodh sulmi i dytë ndaj Asharave në Prekaz, ku edhe aty jeni konë prezent. A mund shme na shpalosë edhe për kësaj ngjarje pa? Edhe me 22 janar të vitit 1998, po ashtu, në orë të hershme të mëngjesit, pas orës 3-15 minutat të mëngjesit, forcat mëdha policore ushtarake befas kanë sulmuar familjen Jasharaj. Bilën në këtë sulm kanë marrë edhe pjesë edhe beretat e kuqe edhe kriminali Arkan. Na një ditë përpara
2 ditë përpara kishëm si redaksie kishëm informacionin se Beretat e Kuqe dhe grupa e kriminalit Arkan ishin vendosur në Zveçan në një hotel. Do të thonë Arkoni u kono personalisht. Po, edhe Arkoni dhe Beretat e Kuqe pos forca policore dhe ushtarake, njësive të specializuara kanë marrë pjesë dhe befasi kanë rrethu. Por familja e Shori i ka hetu gratë zakonisht edhe si në sulmin e parë, sulmin e dy, gratë i kanë hetu, rrethimin e kanë njoftu meshkujt e familjes së Shori. A ditë, me 22 janar, komandon të legjendar Adem Jashari ka qenë të doja i vetë në Laush, ndërsa aty ka qenë veç Hamza me babajnë e tij edhe me djemt që i ka pas moshur, edhe aty kanë rezistu edhe gratë, kanë qëndru. Mirë po, njësit kriminalet, policisë të ushtrisë serbe dhe tyne grupe paramilitare serbe që i kanë shoqëru ushtrinë dhe policinë serbe, janë afru në afërsi, distancë, edhe në vend gjarës unë gjeta edhe kam fotografu shumë si trombolona, kam fotografu moska, gjoja dhe gjithçka tjetër. Edhe aty kom bisedu bukur gjatë me heroin Hamza Jashari, i cili rrëfeu për gjithat që kishtë ndodhur, madje më tha se sikur të mos reagon të njësit i uqëkës nga lagja e lushtagve. Për të ndalë ndim, tha, nuk është ditë për fatin tërë se çfarë do të ndodhte. Po kur ka reagu, njësiti që ka qenë brenda, atër forcat ushtarake policore janë tërheq, edhe familja Jashari ka shpëtuar, po qenë plagosur vetëm Iliriona dhe Selveti Jashari. Po. Një muj mas ngjarje është ngjarja, domethënë masakra Likoshon të Qerezit, në cilin keni shkuja. Po, ngjarja e Likoshonit të Qerezit ka ndodhur me 28 shkurt dhe 1 mars të vitit 98. Me të dëgjuar për këtë rast, po fillimisht ka qenë ditë e shtunë, unë dola në tregun e Komoralit, edhe për disa nevoja të mia, pas dite, nga një fëqijimi, mora vesh se diçka e të mërshme ka ndodhë në ato fshatra, por se ishte pa mundën të dëpërtuaj për shkak se ishte krijuar një rrëthim i hekur. Nuk vënoj shumë dhe ra mbrëmja. Dërsa nesërmen, në mëngjes, ditën e diell, dola në rrugë për të nisur për redaksi, sepse për dëpërtuar drejt për drejt nuk isha madje, nuk isha as pajisje, s'kisha as aparat, nuk që u dashke me pos. Por këtë kohë ishte vetëm një lajm që e patë dhonë këto mediat zyrtare, që të regonte se diçka ka ndodhur, për në fakt nuk e të regonte të vërtetën se çfarë kishte ndodhur. Më rrita në redaksi, dhe mora shoferin Faik Binqe, edhe aparatin e redaksis, dhe u nisëm drejt vendit ngjarjes. Kur më rritëm të guri plakës, nuk ishëm mundësi tjetër, pos u dashke me kalu në për Lumi ishtë dalë pothuajse për të shtratit. Lumi Drenica, edhe dash besoni, dash nuk besoni, kemi kalu në për Lum, ujë na ka mri deri në dritare. Nuk e di as vetë si kemi mri me dalë për të bregut. Kemi arrit në lagjën Ademi, aty e kum lënë veturën bashkë me shoferin dhe me një banor të lagjës Ademi, kemi shku deri në Gradic dhe kemi hyp në gurin e Gradicës. Unë i mora të një shatari Godancit, i mora një pal Durbi, edhe nga guri Gradicës e kom vështru gjendjen. Mirë po, në atë dit, nuk ka pos stena, pos që ka egzistu rrëthimi i Likoshonit dhe Qerezit, sepse vrasja kishë ndodhë
në pasditën e 28 shkurtit, do të gjitha vrasjet. Madje edhe helikopteri, mirë po, komandanti legjendar Adem Jashari me një grup i kur Gaçerezi e ka sulmuar helikopterin, edhe helikopteri veç qas nuk është rëzu, ka dëpërtu në aeroportin e Prishtinës. Kur më rrita, kur dikun pas orës 3 të ditës, me Diademi, do të thoni banor që ishte me mu, shoh një lëvizje të trupave, i them me di, trupat po fillojnë më u tërheq. Tash do më dëpërtu deri në lagje dhe u bon një konvoj bukur i gjatë për mjetu, blindu me kundër ajrore, armatim, edhe kamiona, edhe u tërhoqen. Ata u tërhoqen në Vrapova dhe shkova drejt vendin ngjarjes. Në rrugë e takova dhënrën tim Naser Hajdarin, i cili më shoqëroi, për dallim prej me Diademit, i cili nuk erdhi me mua, po u kthy në fshat, në fshatin e tij. Kemi hy fillimisht në Likoshan, në lagjën Gjelaj. Në lagjën Gjelaj ishte vra Naser Gjelaj dhe agja i tij ikun 60 vjeçar. Tani momentalisht nuk po më kujtohet, po aty e po më kapel një sopat, që por edhe Gzhoja, edhe Naseri, edhe po Muhamet Gjelaj, edhe plaku Muhamet Gjelaj, 60 vjeçar kishin bërë rezistencë madhe derisa ishin vra. Ajo që më treguan dëshmitarët okular, fillimisht kur një njësit i policisë serbe ish dal me 28 shkurt, dikur ka hora 11, me pastis, me kontrollu njerëz në rrugë, ai është ndesh të Lisat Binak me njësitin e UÇK-s, ku ka qenë Musa Jashari, ka qenë edhe të tjerë. Musa ka reagu aty shpejt, ka sulmu me një trembllon, edhe pëthuj se e ka zgjasu një njëu me polis, njëri për tyne ish plagos kish shpëtu, edhe ta janë Rasim Kiqina, po ashtu ka qenë, ai grupi janë tërheq, një Sabit Ladrovsi është plagos në vendin e ngjarjes, edhe këta janë tërheq për vendin e ngjarjes. Kur janë dëgju këto krisma në shtëpinë e Ibrahim Ajetit, ka qenë një siti tjetër UÇK-s, edhe kanë reagu. Kanë ardhur deri në vendin e ngjarjes, e tash një polici i plagosur ka mri me vra Recep-Recepin, po një burr cili kishte qenë larg duke punuar, po ju ka bashku një sitit UÇK-s drejt vendit të ngjarjes. Ndërkohë ka mri edhe një njëu tjetër si përforcim, mirë po aty ka një sit UÇK-s Recepi një grup kanë arrit ta zgjasojnë edhe atë njëu, po një prej tyre edhe pse ish plagos rani, një polis kish pas arrit të shpëtoj. Pastaj kanë mri forcat mëdha të policisë së ushtrisë serbe, kanë mri edhe 2-3 helikopter, edhe në vend ngjarjes, pasi kam hyjune prej Gjela, hyra të Ahmet, në lagjen në shtëpinë e familjes Ahmetov i kishin rrëmby, thuaj se 10 antar të familjes Ahmetaj, edhe një prej tyre kishte një mysafir, një djalë i ri i fshatit Gradic. Ata i kishin rrëmby edhe këta nuk i gjeta vend ngjarjes. As trupat e Naser Muhamet Gjela nuk i gjetëm vend ngjarjes, sepse policia i kishte marrë me vete. Ndërsa Recep Recepi, ata njësiti që ka azjasu niven e dytë, e kanë morë edhe kanë shef në
në një ohër të familjes Ahmeti, edhe trupin e tij nuk kanë mbrit, edhe pse kanë hyrë policia, serbët nuk kanë mbrit me gjetë. Prej aty, unë kom dëpërtu në familjen e Shermet Sejdiut, aty kom përjetu qasët rana, kur i kom po 4 djemët e tij të vram, e prej aty kom shku në shtëpinë e Brema Jetit, edhe aty i kom fotografu Recep e Beqir Regjepin, po kisha një informacion se dikun ndodhej edhe një grua e vrame. Gula kom që mos kthejesha në Prishtinë, pa e gjetë edhe gruan. Njeri që më shoqëronte tha po, ka pamje të mërshme, nuk i shka që thashtë, jo, i kishta jam interesant. Luta bukur shumë, e dërgojnë në atë shtëpi. Në atë shtëpi e pash punatin e saj të vram, edhe ajo e shtrime në një qësh të dhomës, e kish bo përpjekje me dorë, më mbëllu kokën me një pjesë të një sungjeri, e një qebe që kishte pas afer, ata ishin afru edhe kishin ekzekutu në kokë, dhe koka ishte në një gjendje të mërshme, gruaja kishë mbet e vram, filloj të rrit binte. Edhe unë për një aparat i kisha me veti, shërbeu mirë blici, i bona dhe të vërëri, dhe kur rrita me fotografi, njeva një lehtësim madhë. Dhe më thonë, unë dola prej lagjës të Qerezve, e takova Shaban Shalën, e pruri ma voni ushtri shqiptare të Kosovës, sa i punon të në atë kohë për Këshillin për Mbrojtje të Drejta të Njerëzit, që hynit i marrë shënimet. E prej aty rrita në lagjën Ademaj, dhe kishëm po ashtu vështërsi, sepse kerri e tura ndodhej në një pozit, rritëm me kalu një pjesë bjeshkës, e po ashtu në për tërë e kemi kalu lumin Drenica, më rritan në redaksi. Kur erdha në redaksi, filmin ja dhash një Ilaz Blykbashit, që ka qenë fotoreporter edhe i zhvillon të filmat, dërsa unë ulla para kompjuterit dhe qëndrova për një 5 minuta si mpit, sepse nuk kisha fuqi me i lëviz gishtat. U afru Ibrahim Berisha, një kolegë yni, edhe më tha çfarë mund të ndihmoj. Thash, unë e flas të i shkruj, thash se unë po me të fa fuqi. Unë kam fol, a i ka shkrut edhe kemi bon dikon 2 faqe gazet, nga ajo që unë kisha po, dhe në vend në gjarës, derisa ndërkohë u përgatiten edhe fotografit, i kom marrë dhe i kom qu në Selin ku qëndron të rrugova, sepse aty misionari Amerikan Gerbart me priste bashkë me rrugovën edhe kryesin e Lidhës Demokratike, edhe ja dërzova fotografit nga rastin Koshall Qerezit. Gerbart më tha, a ki të tjera fotografi, po tha unë e di ku do t'i dërgoj këto. Më vonë, kur është këthy, më ka të rëgu se me to fotografi kishtë shkuar të Miloševićin takim. E Miloševići, kriminali Miloševići kishtë të thënë se i kam vrarë disa terrorist në Drenicë. Këta janë terrorist, kur i po të gjithë civil, a u step. Në fakt, prej këtyre të vrabën, në likoshan e Qerez, Recep edhe Beqir Regjepi ka qenë qestarë të ushtri shqiptare të Kosovës, ndërsa të tjerët kanë qenë civil. Ato fotografit e mija kanë dëpërtu edhe në Departament Shtetit përmes Gerbardit, dërsa CNN, njëra prej kompanive më të mëdha informative në botë, për 7 ditë sa herë ka folë për Kosovën, në ekran në kanë zjerë fotografi në Rukijin e Bia. Kjo është njëra prej përjetimeve të mija më të mëdha, të cilat edhe i kam paraqitur edhe në librin tim të fundit për ballë me vdekjen, i kam përshkru të gjitha dhe këte
mënyrë të hollësishme se çka po edhe gjetë në vendin e ngjarjes. Një javë pas kësaj ngjarje ndodhi edhe sulmi fatal mbi jashorët në Prekaz. Prej ku keni rastis me raportu? Pas humbjeve, sepse në Likoçan dhe Qerez, ushtria policia serbe kanë pas humbje të mëdha. Edhe nga dy nivat, por edhe në dy luftim, sepse Beqir Recep e ka vazhdu luftën dhe nuk është largu nga lagja dhe ka rezistu. Dhe më thonë, ka shumë gjasa se ka pas edhe policë tjerë të vram aty, tash në shaj hakmarrje. Policia dhe ushtria serbe e kanë bërë sulmin tjetër tinzor me 5 mars të vitit 1998. Po ashtu, sulmet janë kry nga një konvoj i madh i ushtrisë së policisë serbe që ka ardhur prej Mitrovice edhe një tjetër nga drejtimi i Drenosit. Po, në fabrikën e municionit në Skënderaj ka pas shumë forca policore ushtarake të stacionuara që kanë qëndru kohë gjatë. Edhe prej këtyre 3 pikave është sëlmu familja Ashari, edhe familja Ashari realisht për deri me datën 7 ka rritë të qëndroj. Unë me 5 mars kom qenë në redaksi kur mora vesh nxitova dhe shkova drejt vendin ngjarjes. Nga ajo që kom pa nga distanca, sepse ishte pamundur të afroheshim, një raketa Hels që ka qenë i stacionuar të lisat të Polacit, pothuajse ndoshta ka qenë edhe më shumë, po u doke një nga pozita ku isha në çdo minutë dikur nga 3-40 predha në trullin e jasharëve i ka zbras. Familja Ashari ka qenë po thuj në rrethim plot, e ka qenë shumë e pamundur, edhe pse ai njësit ju QK-s që ka qenë i armatosën e ka pas pamundur me dëpërtu, se sot po flitet gjithçka, jo kanë lënë vetën një tjera, po ka qenë e pamundur me dëpërtu. Të dy një pati kanë insistu me dëpërtu, po njëri prej tyre është vrarë, me gjase tjetri është plagos nga ushtria policia serbe. Të shtenat mbi trullin e jasharëve kanë ndodhur me 5, 6, 7 mars, ndërsa me 8 mars ka pas shtenat, që do të thonë praktikisht aksioni famkeq i policisë së ushtrisë kriminale, do të thonë ka me 8 thuajse veç ka përfundu, edhe Sorta e Ashari ka rrit shpëtoj. Kur aflutit të shtëpia me 8 mars, a? Pastaj, po, me 8 mars, më thot drejten, unë nuk kom rri me dëpërtu kur jenë ekspozu trupat e pajet të familjes Jashari, të lagjes Jashari, sepse janë vrarë edhe familjes Jashari dhe të Musa Jasharit. Dhe është njohtën rezistenca që ka bon edhe nona Musa Jasharit, Soli Jashari. Po, nuk kom arrit, sepse isha në Prishtinë edhe krejt terreni u dashkë me kalu në komp, deri atje. Por, kom rri pak ma vonë, i delegacioni LDK-s, kam rri, një fotoreportier një lësë bliguashi për mes tyne, kam rri me dëpërtu, sepse edhe policia serbe ka qenë interesume që trupat me i varros sa ma parë, edhe që mos më bo, po me gjithate, aje shka ndodhi në Prekaz e mori botën, pikrisht se më rritën njerës me dëpërtu, me i bo ato fotografi, edhe fotografitë e pushtu në botën, edhe aty filloj kthesa e madhe, që nërkupton për krahjen ndërkombëtare. Atëherë bota filloj të mendoj ndryshe për Kosovën edhe për
për pavarësinë e saj. Pas këtij është sulmi në Gryk të Llaposhnikut në maj të vitit 1998, se më gabim. E maj të vitit 98 ka qenë ditë e shtunë, kur unë isha në shtëpi, nuk isha në punë, Ditë pushime. edhe ditë vikendi, edhe poj dëgjoj të shtenat, dalë edhe shikoj Grykën e Llaposhnikut, edhe kam dikon distancë për 5 kilometrash, por shihej tyme dhe flakë që dilte nga shtëpia e Dalip Thaqit. Atëhere, u bona gati, mirë po, para se të dilja në rrugë, e shoh se vinë do vetura gjipa të policisë së ushtrisë serbe, edhe me shpejtësi shkojnë ka drejtimi i Prishtinës. Aty ku unë u fshefa pas disa akacjeve, edhe që të mos më shihnin, edhe shoh se ato vetura i kishin pas gjamat e thymë, edhe u pashin, shiheshin brenda tyre ushtarak, oficer të kokë më kokë, që të më tha, ose ishin vrarë ose të plagosur. Ndërkohë erdhi edhe një autoblind, e cilën e tërhiqte një autoblind tjetër. Atëherë u binda se aty, do të thonë, është zhvilluar një betejë të madhe, edhe pse ka për disa orë kanë zot krismat. Ka zot krismat nga i drejtim, rrita me dëbërtuar vendin e ngjarjes, aty poshtë se është të sulmin e parë, do të thonë, vrejta, gjurmë të plumbave në për shtëpi, e tjera, po, ende ditën e parë nuk qeza Gryka e Llaposhnikut, edhe veturat civile, policisë, depërtonin dhe shtinin e për 2 ontë e rrugës. Ka qenë pastaj 9, 10 edhe 11, kur praktikisht edhe është mbyll Gryka e Llaposhnikut, e në Gryk të Llaposhnikut njësi speciale që sipas informacioneve që ka pas vendi i ngjarjes të kryesuar nga Aveti Ndërregja, kanë dëpërtu dhe e kanë çukëse kanë rri me djeg një pizgaver të policisë serbe. Unë kam rri në vendi i ngjarjes, e kam fotografu pizgaverin, edhe i kam marrë gjitha dëshmit që kanë ndodhur, kam dëpërtu edhe në shtëpinë e Dalip Thaqit, ato pos domeve që ja kanë shkaktu asoj shtëpije, fermen që ka pos, gjitha baktit ja kanë djeg gjalla. Pasi i morna këto dhona, erdha në redaksi, edhe po ashtu i botova gjitha të dhona, sepse aso kohë nuk ishim në teknik çfarë ekziston sot, nuk mungonte edhe interneti, u dashke në kam deri në fshatin Kurrëtis, e për fshatin Kurrëtis pagova një taksi edhe më soll në Prishtinë, të nesër më informuan njerëzit se çfarë në fakt ka ndodhur. Pasoj është buroja, ku janë bojt peng disa persona. Po, në qershor të vitit 1998, dikon mbi 100 diçka antarë të familjeve të ndryshme kanë qenë të burgosur në një bodrum të një shtëpie. Unë arrita të dëpërtoj deri në fshatin Buroj, mora informacionet për rreth, në momentin kur ushtria policia u largun, shkova në vendin e ngjarjes, u takova me familjarë, bisedova me njerëz, me pjesëtar të atyre familjeve që e kanë përjetuar të merrin. Pastaj bëra shumë fotografi, cilat i kam edhe në albumin Dëshmi për krimin serb në Kosovë, edhe gjeta dhe shumë grafite të shkruar në përmure që dëshmonin qartë se ato djegje, ato krime mbi atë zonë i ka bërë ushtria dhe policia serbe. Madje njëra prej atyre grafiteve ishte edhe Serbia deri në Tokyo, apo këto që ishte pak sharake, po një ambicie e shovenizmit serb për me pushtu botën. Për Serbinë e madhe. Po. Po vazhdoi te betejë e Llaposhnikut në 26 korrekt. Po. Vitin 1998.
Me 26 korrekt vitin 28 u ktheva nga redaksia, vërtet me 25. U ktheva në redaksia dhe arrita në shtëpinë time në fshatin Korotic. Po fshati Korotic ishte i boshatisur, dhe sa dhe një pjesë e familjes time qëndronte në Pyll bashkë me familje në Moler, bashkë me familjet e fshatit, përsa familjen time unë e kishta në fshatin Trstenik. Dhe vendosa të shkoj në këmbë nga Korotica deri në Trstenik. Kur ndërkohë dëgjova në disa të shtena në ndërmjet Fushticës, Sult, edhe fshatit Flamoras, tash ishtë Sankovësi. Mirë, po nuk isha në një ide se çfarë vërtet po ndodhte, po një njësit i ushtrisë shqiptare të Kosovës aty ishte ballafaquar me ushtrinë e rregullt, edhe ushtria kishte psu dome. Dho edhe humbje në njerëz po ashtu. E tash si kundërvënie e këtij sulmit, po sigurisht se ushtria dhe policia serbe kishin bo plan edhe më hershëm, se nuk ishte veç plani asoj dite, sepse Gryka Lloposhniki për 3 muaj ka qenë e mbyllur nga ushtria dhe policia serbe dhe nuk ka mujt më lëviz, me dëpërtu as ushtria, as kush ka mujt me dëpërtu në aton. Të nesërmen me 26 u zgjova herët në mëngjes dhe në Trstenik sa isha shoh ka distanca se forca të mëdha po shkojnë drejt Grykës Lloposhniki. Unë mora çantën, aparatet dhe u nisa drejt Grykës. Normal kur më rrita në fshatin Kryku, aty dëshmitar treguan i Halit Elshani tregoi se një granat kriminalist kishte afër murit, do të thotë që policia ushtria serbe kishte pas qëllim ta sulmonte familjen Elshani, i cilës ka dalë edhe një hero, Gani Elshani, i cili në atë kohë ishte edhe ushtar aktiv i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Tash nuk jeton më. Kur më rrita në Grykën e Lloposhnikut, e takova një banor asaj Gryke, e cili me një traktor u dërgonte në vit frontit ushtarëve të qyshkës ushqimin. Hyra në zonën që i thonë të Mollini, u takova me një grup njerëz të një udhë edhe bisedum, pastaj shoqëroj një banor edhe unë gjetëm në Bjeshkën e Kosmoqit. Prej aty ku më arrit të shoh me sytë mi krejt arsenalin edhe pozicionimin e ushtrisë e policisë serbe me mjetet blinduara, që nga ajo që unë kam po, dhe më thonë, në një trajektore prej 3 kilometrash. Dhe më thonë, prej Grykës, ai arsenal i trupave, i komsërisë, edhe ai arsenal i armatimit, dhe më thonë, vetëm përbolloj shtet me shtet, jo me një sit, në një sit, vërtet që ka qenë dikun vetë 74 vjet, pjesëtar të ushtrisë. Në orë shkurtë, jo adekuate për kohën. Një raket prej Moknës, një raket tuk-tuk, ka shpërthy edhe ka ra të lisat në Poterk, një lagj Poterk të Grykës Lloposhnikut, edhe është ngrit një re si kur këpurdh, që ato pamje kemi pa veç në Hiroshima dhe Nagasaki. Pas asoj kanë fillu të shtenat. Edhe beteja ka zot dikon 33 orë. Unë kom raportu prej vendin Gjarës, jo që kom raportu se kisha edhe një celular me veti, jo vetëm që kom raportu për gazetin time, po kom raportu edhe për gjitha agjensit që kanë qenë, edhe agjensit jashtme. Kanë qenë gazetarët Milazim Krasniqi, Roman Pacharizi, kanë qenë
edhe shumë tjerë që ishin grumbullu në një zyre të gazetës Bota Sot, edhe unë ja japsha, domethënë informacionet prej vendit ngjarjes, e shpeshherë më thonin ku je, largohu se rrezik të shbojmë në vit zjarrit. Pikërisht vit zjarrit. Edhe aty kom qenë rrezik, më mzi kom arrit dal. Kur e shfrytëzova dikun nga Mazdita, e shfrytëzova një pushim të shkurtër, edhe bashkë me 3 ushtarë, ushtrisë shqiptare të Kosovës, të djemë të ri që ishin larguar nga kazerma që ka qenë në Bajincë, në shkollën e Bajincës, pa i pyetur prorët e tyre, ishin hyrë vendit të ngjarjes, edhe ata pastaj më rrëfyn gjatë udhës përmes në Gropsit, primet e për treguan për ato që kishin po drejt për drejt, që kishin rrit, mirë po unë isha në një pozicion ku kom po ma shumë se shumë kusht tjetër, derisa nuk u rrezikova edhe vetë se sigurisht prej Goleshit diktuan forcat serbe edhe fillun gjujnë drejtim timin, po falë një pozicioni që ishte që mbronte një pjesë e dheut, arrita të shpëtoj edhe të largohem. Në atë ditë në Gryk është vra heroi Jumer Alushani, po edhe ka pas edhe të plagosur, do më thonë, ushtria shërbëtare të Kosovës ka shpëtu, do më thonë, gjithasoj beteje, ka shpëtu me pak vite. 2 muaj mas kësaj është ofenziva shtatorit, ku ishit në të ku, që shë përjetut? Realisht në redaksi ne i përcjellëm edhe mediat serbe. 2 javë përpara, mediat serbe kanë paralajmëru se në Drenicë do të ndodh një ofenzivë shfarose dhe pas 2 javëve de facto edhe ndodhi kjo. Unë në bazë të aty një shkrime, opinione të tyre, pa ta po një shkrim në gazetën Bujku, edhe njoftova publikun se si pas medjave serbe pritet një ofenziv që në fakt ndodhi. Ajo ofenziv, epicendrën e kish, 2 epicendra i kish pas, njërin e kish pas në Komaran, dhe tjetërin e kish pas në Malishev. Dhe me thonë, e këte e kom vërtetu mas lufte, kur është bombardu kazerma Demjashari dhe fshatarët mi i kishin gjetë disa harta, e njënë prej tyne ma dhanë mu, edhe poshtë që prej Malisheves edhe prej Drenosit janë organizu prej Komaronit, një pjesë e sulmeve ishin bon në drejtim të Shalës, e pjesa tjetër me strategjinë e Patkojt, përmes Drenosit, Korratic, Vasilev, edhe i kanë sulmu fshatrat Dobrashevs, aty është vra komandanti legendar po ashtu Femila Drosi me Gjerva Drosin, edhe deri në Qerez është sulmu ajo zonë. Unë kom rri me dëpërtu në fshatin Glanasel, aty jem taku me një gazetar amerikan. Unë isha në këmbë, ata me një gjep, me mori me vete, dhe pasi që i mora gjitha informacionet aty, nëzitova me gjetë një masakër që ishte bon në fshatin, vëtet jënë fshatin, ata ishin banuar të fshatit Galic, po masakra ishte bon në bjeshkën e Qavicës. Më rrim në Qerez pëtëm, askush nuk diti me nga të regu, në rrugë sipër takum 2 fshatar, ata nga të reguar se trupat, 16 trupa civil, që i kish masakru ushtria policia serbe në bjeshkën e Qavicës. Po bo fjallë dikon për 27 shtatorin. Po, që aty, shtatorin, në ofenzivë. Po, 23. Në ofenzivën e shtatorin. Ata
i kishin varros në Galicë. Shkum në Galicë, në vendin e Gjarës, edhe une kërkova nga hoxha i fshatit që të zhvarroset njëri prej të vrarve, masakruarve, në mënyrë që të bindemi se ata ishin civil. Dhe ne, do me thonë, këtë vajza, tu që është duke hedhë, duke vendos lule, bi varrin e të vetmit vëlla, këtë varë e detyrum hoxhën me pasi zhvarros, 20 minuta për para, me zhvarros edhe pom se ishte civil një fshatar me mbijemin ka qenë Ademi. Edhe kjo vajza është Liria Ademi, do me thonë është motra ti e vogël. Prej aty, ne morëm edhe shënime tjera, e gazetari Amerikan filloj të informoj ambasadën Amerikane, të regoj që është bashkë me mua, edhe reviste Newsweek, sa i ka qenë gazetari një reviste shumë prestigjioze që dilte në New York, Newsweek, edhe reviste në vetë. Për një orë dha raport, e më ndihmoj pasaj bashkë me te u këthy në Prishtinë, e në Prishtinë unë hartova edhe raportin, bukur gjatë, me titullin u vronë Azem dhe Shot Galica ditëve tona, e kisha fjallin për Femi dhe Gjev Ladrocin. Me 12 dhjetor, në 88 e votën librin. Do të thonë, arrin me votën të luftës. Unë, të thëmë të drejten, unë nuk isha, s'kom pos ide, që gjitha të shënimet dhona që i kisha, me i përbledh një liber. Po fol redaktorit, Avlin Spahiju, që e kom edhe në redaktor në kodrë të redaksis, Avlin Spahiju, Ibrahim Beri, Shërë Shtërëmbërë, Shushin Galica. A i më sugjeroj, gjithë të shënime, kisha sugjeru me i përbledh një liber. Edhe unë fillova t'i përmbledh, edhe arrita dikun me 12 dhjetor të vitit 1998 ta botoj këtë liber. Ta e botova në shtypshkronjen e Matiçanit. Kjo liber, në vërtet ky liber e i ka dikun 104 fotografi, dhe të cilat i kam fotografu kryesisht tonë, ka shënimet në teren, edhe janë bitikun afro 600 emra të vrarëve civil që janë vrarë në teritorin e Drenicës. Nga 30 dhjetorin në 98-ës, pikërisht atë muaj që e ke botu librin, fillon terri informativ. Qyshe përjetove këtë kohë, çka bëjshe? Më thonë të drejtën me 30 dhjetor, 98, Serbia e lëshoi një urdhër që ne ta boshatissim pallatin e Rilindjes. Sepse ne edhe, pse në pat ndërprej gazeta Rilindja, ne gazetën Rilindja nuk mund të nxjerrim me të njëjtin emër, por fillum një revist me emrin Buj, ku e shndrum në gazetë informative politike, edhe aty i plasonim informacionet tona. Në 92-ën ne kemi fillu në përëndim për fal internetit, me botu gazetën Rilindja në Zvicër, pak ma vonë kemi pas edhe një shqipshruan o botu edhe në Tiranë, i ku o botu edhe në Gjermani, që përkimtarë tanë kanë pas mundësi që përmes gazetës sonë të informuar për gjitha ngjarjet që zhvilloheshin në Kosovë. Mirë për ne sërish nuk u dorëzum, kolektivi afër shtëpisë së Bajram Kelmendit, i gjetëm disa lokale, morëm i vendosëm kompjuter dhe deri me 20 mars. Me thonë, janar, shkurt, mars, ne e kemi botu gazetën me emrin Rilindja dhe
e kemi shpërdo. Mirë po, në një mbrëmje, ka orë një person civil dhe na tha, a jeni të vetëdijshëm se po duhen m'ju vro? A njofshi po? Ai nuk e njofshëm, po me gjos, ai kishte qenë motori i sigurimit dhe fol ti informatën që patëm ne u larguam nga redaksia dhe pas 15 minutash erdhe njësia speciale edhe dëmëntun. E kemi shiku prej distance, e dëmëntume ne shkatrun me kompjutera, e në rrugës sipër kanë hyjë edhe shtëpinë e Berem Kelmendit, avokatët kanë morë Berem Kelmendin me 2 fëmijët e tij edhe i kanë ekzekutuar. Do të thonë, kemi qenë para pranë rrezikut, sikur të na kishin gjetë njësia speciale e Serbisë aty, unë sot nuk do të isha këtu pranë jush. Gjatë luftës keni i keni taku Adem Jasharin, Hamza Jasharin, nonën e ty në Abedin Rexhen. Atë kujtohet në fjallë për ty në diçka? Me thot drejten, unë e kom taku edhe Abedin Rexhen edhe kom qëndru kur gjatë me te. Abedin Rexha ka qenë shumë komgullës që unë ta vishja uniformën e ushtrisë shqiptare edhe vazhdeja luftën bashkë me te. Madje më tha se një ushtar me ta lanë me të ruj ty tonë kohën. Thash, si për shakoj, thash, unë nuk jo ma që frigat sak, ma jap një kallash, thash, se nuk e kom atë problem. Edhe, unë veç pa ta vendos, ta veshi uniformën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Sepse me Abedin Rexha luftën edhe në një pimi. Por, ndodhja që ndodhi, u vro Abedin Rexha, edhe unë u shgenjeva te i mose, vazhdova me lapë. Edhe pse kisha edhe sugjerimin nga shtabi i ushtrisë shqiptare të Kosovës, konkretisht nga komandanti Samil Joshtaku, i cili më tha, me push kemi mjaft, ti vazhdo krye punë tonë, se ty nuk mundet me të zavendësu. Sepse, unë me thot drejten, unë aq kam rreziku, sa nuk e ka, unë kom him me vdek, praktikisht, edhe kom një për krenari, nëse do të kisha vdek në një këtë mision timin, dhe më thonë, në nxjerrjen e pëmave që ka ndodhë, dhe më thonë, në Kosovë, nga policia e ushtëria kriminale serbe. Për shkak të kohës që na ka fundi, je shpërbly dhe më thonë 2 herë për punën e gazetarit, si gazetari më i mirë i vitit. Po, unë në bazë të punës që e ka bo, redaksia më ka shpërbly, edhe ka qenë shpërblimi jetësore, edhe më thot drejtë ka qenë ajo kulmi që njeriu mundet me mbërri në gazetari. Po, të mos i mesim bërë edhe publikut, për pyetjen para prake që thatë, unë pata rastin po taku me komandantin legjendar, jo vetëm me 31 janar, po edhe me 22 janar, e kom po taku me uniform në shtëpinë e Jasharve, veç që më përshëndet, e kërkoj falje, se pasna shumë mysafirnut, bisedo me Hamza. Me heroin Hamza Jashari, kom zhvillu intervist me te, me Besim Jasharin, kom bisedu edhe me nonën e Adem Jasharit, fotografitë të cilë dhe i kam. Nona Jashar, në bisedën e zhvillum jashtë murit të oborit, edhe shihej ai pirgu a më keq, riku tonë kohën, kamerat e ushtrisë së policisë serbe e kanë përcjell. Fabrika e municionit. Po, municionit, po e kanë përcjell familje Jashari, edhe thanë neve nuk na nin për te. Për ta thas tani s'duj me ni, nona dhe Jasharit, do të thonë, aq trimëresh që kishtë. Pyetjen këtë fundit, se kena kalu kohën, ku e pritë lirin, do me thonë, Dumej Qashorin, ose se ka variu, do me thonë, nuk o konflikt 12. Ku ishën atë ku? Me thonë të drejten, kur u kriju të irri informativ, unë isha me familjen Prishtinë. Gruaja ime lindi me 21 mars, prag bombardimeve të NATO-s. Edhe me që nuk isha redaksi, e kisha foshtin e vogël, për dur, që lindi gruaja në Kodër Dillit,
atëherë u detyruam që me tren e na përzun edhe dolëm Bloc. Bloc e kom përjetu edhe kampin e Blocës, dikun me 2 prill kemi dalë, e prej aty na ka ndërkuar në Shqipëri. Në Shqipëri jem vendosur kush në një familjen e Verian Lëllarit, na strehoi me një grup prej 10 gazetarëve, ku ka qenë Fadil Gashi, është i Raovecit, gazetar është sot Radio Kosovë, edhe 10 gazetarë në Tiranë jemi mobilizu dhe kemi kërku me hy në Kosovë, me ndihmu, me kry punën tonë. Aty na ka prit Barem Kosumi në shtabin e QK-s në kishën qendër Tiranës, edhe Barem Kosumi na dha shpresë se brenda një jave do të na ndihmonin për me depërtu në teren. Unë prej Tiranë kapa lidhjen me Kosova Presin që ke formu në Bjeshk Berishës, pa ta fol edhe me Berat Luzhën, edhe u tregova se një grup gazetarësh do të hymë. Por ndodhi ajo që ndodhi, do të thonë shtabi i Tiranës nuk na përkrahu për me hy, e na ishte pa mundur, pa na prit dikush, ishte pa mundur me depërtu, edhe mbetëm në Tiranë, vetëm Shqipëri, unë isha në Korçë me familje, mbetëm pa depërtu, edhe pas 12 shkurtit hym. Qershorit. Pas 12 qershorit hym Kosovë, edhe filluam me punë me gazetët. Të falenderoj që ki në studio dhe na shpalu se histori për aty në kohëra vështira. Faleminderit edhe për ju, edhe për dëgjues të juaj, respekt.